Sot kam ardhur në një ambient komercial për t'ja u prezantuar sepse besoj që është një super okazion. Në fakt, do vete më tete do t'a quaj ultra okazion. Dhe argumentat pse unë mendoj që ky është një ultra okazion janë të më poshtmet. Do dhe me diku tek i stacioni fundit i Tiranës Re, 100 metrë larg nga stacioni, pra me akses shumë të mirë në rrugët kryesore, në i palat të ndërtuar në fundin e viteve 2000, dhe është palat shumë cilësor, pra ndihet cilësia që nga jashtë e palatit edhe nga brenda, kur të dalim, më pas jashtë do ju tregoj një dypamje edhe të palatit, dhe ambientin në fjalë është shumë i madh, është 380 metrë katrorë. Jo çdo biznesi i përshtatet një sipërfaqe kaq e madhe, por me sa di unë në Tiranë sipërfaqet e mëdha janë të limituara sepse ndërtuesit i kanë ndarë sipërfaqet kryesisht në të vogla për të shitur më kollaj. Ndërsa ambienti ynë është i plot, është i bollshëm. Ai ka një hyrje të dedikuar dhe hyrja e dedikuar e ndihmon biznesin sepse klienti ndjen një trajtim të veçantë dhe siç e thash ndodhet në katin e dytë nëse e fillojmë numërimin nga 1-shi ose në katën e parë nëse e fillojmë numërimin nga 0. Pra është njësi, është me statusi njësi dhe shumë shpejt bashkia dhe qeveria nuk do i lejojnë me biznese të rinë apartamente. Bizneset duhet të kenë me qëra ambiente që kanë statusin njësi tregtare, pra që janë të dedikuara për biznesin. Ky ambient ka sipërfaqe totale 380 metra katror. Çmimi është surprizë, do ja them në fund të videos. Diku tek 20 metër është hyrja dhe 360 metër është ky ambient ku jam unë këtu, i cili deri von ka shërbyer për lokal, por me thënë të drejtën lokali nuk funksionon në katin e dytë të ndërtesave sepse duhet dalje për të pirë duhan. Tani ky ambient ka një verandë, pra ti mund të pish duhan këtu, por gjithsesi nuk është zona për të pasur lokale. Kjo është më shumë zonë për të pasur një biznes të natyrës, po themi klinik dentare, klinik estetike, zyra, call center, bizneset format të ndryshme që jo detyrimisht duhet të jenë buzë rrugës kryesore, sepse ka biznese që duan të ekspozohen të jenë buzë rrugës kryesore. Pallati në fjalë nuk është buzë rrugës kryesore, është diku tek 50 metrë nga rruga kryesore, megjithatë avantazhin që sjell kjo pronë është që është e lartë, është mbi 3 metra e lartë. Dhe është e hapur, po ta shikoni, është e hapur, kemi distancë dera të largë, më tej pastaj në lokal ka qenë këndi i lojnave të fëmijëve, kamera do më ndjeki që t'ja u shpjegoj, dhe ti fare mirë këtë ambient mund të ndash në disa ambiente, pra, nëse ke të themi një klinikë estetike, mund kesh seksionin e VIP-ave në një anë dhe seksionin e klientëve të mesatar apo standard në anën tjetër, mund kesh qendër kursesh, mund kesh ndarje të ndryshme të ambientit, sepse në kohët ku jetojmë nuk bëhet biznes me vetëm 10 metër katror. Po ta shikoni dhe dyqanet tani që ndodhen në katin 0 kërkojnë hapësira më të mëdhaja, sepse klientit do më shumë zgjedhje. Prandaj çfarë do lloj biznesi të kesh këtu, zyra, klinik, qendër kursesh, do të duhet më shumë hapësirë për t'i dhënë edhe besim klientit, pra që ti ke hapësirë biznesi më apo edhe të kesh shërbime të ndryshme, të kesh zgjedhje të ndryshme dhe mundësi për të rritur në të ardhmen. Një gjë që e pengon biznesin është mundësia për të rritur në të ardhmen. Ti vendosesh në një vendodhje dhe do që mos kufizosh nga përmasat e vendodhjes që pas një viti apo dy vitesh tani të ndrosh. Këtu vendosesh dhe ka kapacitet me u zgjeru për vite me radhë në varësi të biznesit që keti. Po thoja që do ju tregoja vazhdimin e ambientit. Diku këtu kemi tualetet, por është ersil dhe nuk është në impamje wow për të reguar. Ambienti vazhdon më tej, ku ka qenë kënd argëtimi për fëmi, ndoshta nuk ka interes për juve, por është zjatja e ambientit. Pra sa më shumë larkë shkoj unë, arrit kuptoj që kjo ambient është shumë i madhë. Pra, po të ndjeki kamera të shkoj që unë vazhdoj
Vazhdoj të eci dhe eci dhe eci, është ambient i madh. Kemi edhe të paktën 7 metra më tej, që tregojnë se këtu ke hapësirë për ta zgjeruar biznesin sa të duash ti. Siç e thash, nuk është buzë rrugës kryesore, nëse ty të duhet një opcion i tillë, kemi opcione të tilla dhe mund të na kontaktosh në numrin e telefonit 067-2032-997. Ky është një opcion për bizneset që s'ka nevojë të jenë buzruke, po është i madh, është i bollshëm. Në video do shkoni dhe pamje nga jashtë të këtij ambienti, gjithsesi tani po them çmimin që është surprizë. Çmimi është vetëm 1000 euro për metër katror. Pra, ky ambient 380 metër katror që është në certifikat pronësie, kushton 380.000 euro. Pra, vetëm 1000 euro për metër katror, kur apartamentet sipërti shiten me 1000 euro metër katror. Pra, nëse një apartament shitet me një çmim X, një sit komerciale në katin e dytë ku jemi ne shiten diku tek 1.5 herë çmimin e apartamentit, ndërsa një sit që atë në katin 0-2 deri në 3 herë çmimin e apartamentit, në varësi ku ndodhemi, buzrrugës apo pak më futur. Pra, ky ambient e ka çmimin një lloj sa çmimi apartamenteve sipër ti dhe është një super okazion. Është ambient i hapur, është i pastër, është me dritë, ka duhet të ketë të paktën 30 metër fasadë. Pra ka dritë, është me jetë, është i madh, është fleksibël, mund ta bësh si të duash, ka hyrje të dedikuar. Poshtë pallatit kemi dhe parkinge që mund t'i marrësh me qira ose t'i blesh. Rruga buz ambientit buz ndërtesës sapo është bërë dhe është zgjeruar, është një rrugë cilësore ku ndihesh mirë, pra kur klientët e tu të vinë në këtë ambient, do ndihen mirë, nuk do ndihen ngushtë, të mbetet që vetëm ta bësh biznesin suksesshëm. Ky ambient do t'i plotësoj të gjitha kriteret që të duhen për vendodhje, hapësirë, cilësi e merat, ty të duhet punosh për biznesin tënd që të rritet, të zgjerohet aq i madh sa është edhe ky ambient. Nëse ke interes, na kontakto si shtashun par numërin e telefonit 067-2032-997, në shkruaj në Facebook, Instagram, ose në adresën ton të e-mailit info@realdeal.al dhe hajde ta shohësh të ambient nga afër. Ndoshta nuk është më i miri për ty, por do krijosh një ide. Ne besojmë që është ambient shumë i mirë, është pak specifik, pra vetëm pak biznese do përshtaten me këtë ambient, po sigurisht vetëm një blerësh do ta blejë ambientin, nuk do jenë 10 apo 15 blerësh. Megjithatë që të krijosh një ide më të qartë, të ftojmë ta shikosh nga afër pas një lloj obligimi dhe ti krijon një ide, është ky ambient i duhur, të duhet diçka më ndryshe që ne e kemi në databazën tonë, apo të duhet diçka akoma më tjetër që ta gjejmë shumë shpejt. E rëndësishme është që biznesi yt nuk duhet të vuajë nga mungesa e ambientit. Dhe ne sapo e kemi gjetur ambientin që të lë ty mundësi të rritesh në 10 vitet që vijnë. Kontakto me ne sa më shpejt dhe merr ambientin perfekt komercial me çmim ultra okazion.